Takojemi në galeri. Pas të boftë mirë me binjatën që na sjellë gjëra tash të mrekullueshme, sot ishte Mikelën. Në galerinë kemi një të ftuar nga fusha që unë kam shumë për zemër. Fusha e sportit dhe është një far Ilias Çeço. E di kush është Ilias Çeço? Para se ta përshëndesim zotin Ilias, do dua të ilustroj me një fotografi. E kuptojnë të gjithë brezat, po dua ta kuptojnë të rinjt. Ja çfarë është Ilias Çeço. Ma nxjini çik fotografinë me atë dën historike tradicionale. Ilias, më bërëma jërë, mirë se kërë. Mirë se gjitha, falim deri shumë për vizitëm. Ke luitur futbol me Dinamon, po jo vetëm, në nivele shumë të larta. Në këtë fotografi, je, se do të duhet dhe njës pak me Dinamon, pasaj do merim me ju, se galeria ka shumë të papritura. Me Gjafën dhe me Torezin. Që do të thotë kjo treshe në fotografi? Kjo është treshja në një kohë kur Dinamoa ishte një nga ekipet më të mira të Shqipërisë. Sa viti është kjo foto pak a shumë? Kjo është e vitit 1973. 72-73. 72-73. Treshja e fortë. Torezi, dhe të ko, sa po kisha ardhë nga Partizanin, se ka qenë me Partizanin. Torez Qiraku që Partizanin. Torez Qiraku me Partizanin. Mi po nuk e aktivizoni shumë, se kishe shumë lojtarë Partizani dhe trajnerët kishin ato... Edhe ekipet zinxhira, ty kishe kaluar gjitha... I kishe kalu të gjitha nga se ka qenë në shkollën Skënderbej, me Bekush Birçen kanë qenë këta trajnerët. Të gjitha ke Partizani. E gjithë, Bajko, kanë qenë gjitha ta që kanë kaluar. Partizani do të gjatë dhe luftarak. I do të gjatë, si do të këta që luin tokë, i do të që të ishit fort. Edhe me shumë kërkesa, na e lini, më në fund të kuftoj, ju mbush më ndja Lorës dhe la, si që thotë Torezi, si që da ka thënë, e la, edhe erdi tek ne. Torez Qiraku, për qarësine gjitha tyre që e ndjekur, është zotria në kra të djathë të fotos, pa flokë. Pa, është e i pa flokë. Pa, pa. Erdi dhe, si me thënë, kishim një tifos ne që unë i një vanë atë. Torezi është Tomori Fushës. Nuk thoshe motori, po është Tomori Fushës. Tjetër, në këtë fotografi, a i në mes kush është? A i në mes është Gani Gjafa. Edhe Gani Gjafa i madhë. Gani Gjafa, lojtari madhë, dhe ishte potencë. Kjo ishte paka shumë mes fushë e Dinamos? Kjo ishte mes fushë e Dinamos, potencë. Edhe Dinamoa, në atë kohë, kishe i gjë që dhe gjithë lojtarët që ishin, që luanin, plotësonin njëri tjetërit. Pa, pa. Por shumull, në qovë se unë nuk isha i mirë fizikisht, ishte fizikisht i mirë Gjafa. Në qovë se unë sluvizja do të në fushet vjerit, ishte Torezi. Dhe gjithë ne koordinosim këto dhe ekipi u kryua në atë. Qa s'kemi ka qenë Dinamo? 4-3-3 ka qenë paka shumë? 4-3-3 kemi qenë në atë. Kush ishte në sulm në këtë kohë, kur ju ishit në sfush? Në sulm në këtë kohë... Ilir për Naska, ishte unë, ishte Torezi. Ishte Torezi. Pasaj, më në fund, iku Torezi, në atë erdi Zëri. Erdi Laqë. Se Laqë ju ndrë kohë me Torezin, nuk lujtën bashkë, Laqë me Torezin nuk lujtën. Nuk lujtën bashkë, sape, kishte ik, po erdi dhe zvasoj dhe... Laqë erdi nga Shkëndia, po s'ka për. Unë atë kohë, këse mund ka pas lujtë, fillimisht ka pas lujtë si cendërfor, pasaj kalova në qendër. Pasaj ju bët treshe, pasaj. U bët për Naska, Zëri edhe Baldini. Ti lujte sa sezone me këta tre? Unë lujta nga viti 73 dheri në vitin 78, 77-78, që lasë futbolit. Edhe kur i ku shyqit, ti ke qenë me shyqin nga rezit. Po shyka më qevje, po historie shyqit, e disi i ka mbritur shyqit në... Ne e ka tërgu njërë këtu në galerina ka tërguar. Ne ishim grumulluar në Kavalishens, edhe Skënderi Areci, që duhet ta përmëndim, ishë një ataj nërët më të mirë që mund të këtë pas Shqipëria, por që nuk e shfrizoj futbolin shqiptar, komptar, ishte talent në veprime, vepronte gjatë lojës, gjatë shumë. Bërë e shabë njerë në dhe ishim keq, se po dhe shumë, edhe qatë bëjnë na futë qoqollin. Një të futë qoqollin, edhe vëtë cëndërforë,
një të vend, Qoqoli, se gjvenja, shu bam, Qoqoli, topin kokë, gol, 1-0, sa me fitu ndeshje. Se o fut Qoqoli, se o fut Qoqoli. Do më thëmë, manovron të... Kjo është një Dinamo e vitit 75, që është një Dinamo, kja do të mlajët. Këtu kë kemi trener? Këtu kemi Skënderi Arec. Skënderi Arec. Aji e figuroj Dinamo, kuptoti, nga viti, do më thëmë, 69, 70, deri vitin... Deri vitin 73. Atere, që erë i Sabri Peqini. Dhe marim që ke emrat një nga një këtu. Atere. Po e marim ullur posht nga Laj Zëri që është i pas, që është që njofin gjithë Shqipëria. Laj Zëri në cep ullur. Laqi. Gjithë me Laqi, Shuq Balgjini. Shuq Balgjini. Pastaj. Është i Bërshimi. I Bërshimi. Jani Rama. Jani Rama. Së është lirluar asë këtu. Jo, jo, është portieri Aish Ahmedani. Ahmedani, portieri është Ahmedani, kratë Muedinit ishe ti? Isha unë, ishte... Torezi? Êshtë Torezi, Gjinali. Gjinali, Sipër? Sipër, Puka, Përnaska, Kodra. Puka, një Përnaska. Për Petrit Gjoni, Sabriu, Qoqoli, Mergjyshi, Faruku, Sejdini dhe Ganiu. Dhe Gani Gjafa. Tu së është akoma Gona Zbiu, s'ka arda akoma këtë? Jo, Gona Zbiu s'ka, Goni të Zbija, ja dha shumë fanelin, ja dorëzova kur lashën sportin. Galeri me gëtë ma dhe shurmiq, ishin emocione sportive, mishi kokër, po për zotin e ma. Kjo është Dinamo që ka lënë gjurëm në historinë e Shqipërisë. E nisëm dryshe, Ilias, sepse ti ke një historit ma dhe të lidur me futbolin, por jo vetëm. Ne sot në galeri do flasim edhe pak për jetën tuaj. Kështu që galeria është një rëfim dhe një takim bi bazën e fotografive, originës, gjëra si këto, kështu që rikthehemi aty ku e ka gjenezën. Shofim një fotografi të prindërve tua, edhe këtu nisim galerin me Ilias Çeçon. Tashi prindrit... Ajde. Unë me originë